kryeredaktori i portalit Insideri, Vebi Kajtazi, u zgjodh gazetari më i mirë i vitit 2016, çmim ky i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Ka pasë rësulme fizike, ka pasë kërcënime tjerë zakonshme dhe gazetarëve, me gjitha të, këto nuk kanë ndiku që gazetarët të ndalen në kryrën e punës tyre që është raportimi drejt dhe profesional. Me punën e ti gjatë gjithë vitit, ka të regu se në Kosovë ka është njerën dërë gazetarës vetë në njërë të guzimshme i trajtojnë që është të ndryshme që kanë bojnë kërësisht me korupcionin edhe krimin e organizum. Vebi Kajtazi tha se ndihet mirë që është vlerësuar nga kolegët gazetarë. Për mu është hera tretë që ndahet këtë çmim, mirë po mënyrë dhe çantë është si vjetë një nga shumë a ndërrum që e kam marrë këtë çmim, përshkak se ka të bëj pika e parë me një medium 3. Storia më e mire vitit u zgjodh klinika ku verbëron fëmijët nga gazetari Alban Selimi, Gazetë Zëri. Kjo storje kishtë nëzitur një debat të gjerë në opinionin publik, duke shpërfaqur problemet të mëdha në shëndetësin kosovare. Pacient një ullumëtim që ka të bëj me verbimin e fëmijëve në njërë kronologjike në klinikën e neonatologjitë që kukë, një storje vërtet e dhemshme edhe në kuptimin e mënyrës e trajtimit. Fotografia më e miru shpal fotografia autorit Petrit Prenaj e publikuar në revistën Flatra. Kjo fotografi u cilësua si më e mira për shkak të mesajit që ka transmituar. Për këtë çmim vendosi juria në përbërje Violeta Oroshi, Fareden Spahiu, Imer Mushkollaj dhe Sulejman Klokoqi.